Se jemi tek ulësja, ndërkohë këto gjendje të Beninit që pastrohen, po. A mund të përsëriten mas një kohë? Për shembull mas disa viteve, mund të ketë problem të ngjashëm? Po, edhe kjo është fitja e fundit. Absolutisht. Intervenimi është i suksesshëm atëherë kur pacienti vërtet ka nevojë për intervenim. Domethënë, një pacient që sundë ardhuj për shkak probleme prostatë, po e agreve e trajtove me tur prostatën, ajo është shumë falendërues, se mendjare heton. Por a është kjo gjendje sukur që shokon normale, s'është, të më thonë të kipë ki hek. Cilat janë problemet mas operimit? Mas operimit heshi ditë e para që ka kapak gjakderë dhe kapak djekësim. Në 95% rastet pacientët janë shumë të knaqër. Një për vrejtiv që kanë pacienta, shpesherë thonë që doktor na po derdhe mu i shpesh. Shpeshe nga pak, do shta nuk shpesh? Derdhin shpesh po lirëshëm. Operimi prostatës, gryrja prostatës, turja mëndësën me urinu lirëshëm dhe me shprazë shikzen kretë. Dërsa, urinimit e shpesha varen për shumë faktoreve. Varet sa pim, varet sa narthim, varet sa ka fshik za urinë në kapacitetin, varet sa konditat ku punojme e tojnë janë ftofta, varet sa stresohme. Pra, urinimi shpesh është ma tepër simptom i fshik zës urinës se sa i prostatës. Prostata pengon dhe në ujt, ose nuk pengon. Nëse pengon, do të trajtu. Tani, qka mundet me pas komplikim? Komplikim në 1% rasteve, kure gryjnë prostatën me laser, rëziku për lagje pa kontrol e egzistar. Mirë po, nëse krasojmë të turi prostatës, kur përqindja është më pak se 1%. Në thonë, mujë me thonë, nashta në 300 pacientet e fundit që ka më peru, nuk mujë me thonë që asë njëri nuk lagët pa kontrol. Ajo që në ne 2% rasteve ndodhë, bëndë një lëj ringu shtimi i kanalin. Kjo është një problem që ndodhë 2-3% rasteve, se kur e gryjnë prostatën edhe intervenë kanal, do më thonë, tërharë kuj i uretrës është i gryjër. Gjatë procesit të shërimit, që të pacientët të ndryshëm është i ndryshëm, si dhe mështë ata që kanë diabet dhe kanë mundësi infekcioni ma shumë, atër vjen dhe një ringu shtim i kanalit. Qoftë me njëherë të shikëza urinës afer, aty ku fillon urina, qoftë dikon rrugën e për kanal. Prandaj, në 2% rasteve, na paraqiten ngushticat e kanalit, që ne i thojmë strikturat, të cilat prapë zgjidhen në njërë endoskopike. Por në një intervenim shumë atë letë dhe zgjidhen. Ka njëherë kjo është e pakëndshme për pacientën, si proces, se për shumë ti e ki zgjidhë një problem si duhet, dhe pacienti mas 6 muje ose 1 viti, ju ka paraqit një striktur, një ngushtic. Dhe si t'il, ato ka fillon prap me pas vështërësi. Dhe në momentin kër hysh njërë endoskopike, kër e banë cistoskopin dhe e shqyqon vrej një ngushtic, qoftë në mes të rrugës dikon në kanal, qoftë në hyrje, në dalje për fshikëzës të urinës, dhe rastit t'il, kër konstatohet që ka një skleroz të qafës ose ka një ngushtic, duhet trajtuar. Probleme me, zakonisht problemet me potencë, nuk janë të pranishme mas të gryrja prostatës. Bire shpesher konsideroj se pacientat ndihen më mirë, për faktin se pacienti cili ka vështërsi në derdhën e urinës, dhe më thënë ka një ndjenë që fshikëza së pëzbrazët, qka dhe realisht. Shpesher emocionet i ka dhe të ndrydhë, dhe ka problem fizik, ka problem e derdhën. Dhe një pjesë e pacientat këtë e thojnë se qështja potencës është në nivelin e tynët të cilë e kanë pas me mosh, më samë në disa rrasë të thënë është më mirë se nuk ka më probleme me urinu. Shumë shkurt të lutëm të rrështë të kjo pjesë, e thaë ma herët që problemet me prostatës, e rritja prostatës, ose shfarë dëlloj smundjes prostatës, fillon me aktivitetin seksual të një, djallin 18 vjeçar 20, kur do që fillon jetën seksuale. Po në rrasë kur kemi të marë ose një smundje pak më zhvilluar, a ka ndo një mundësi që të ruen, për shamull spermatozoidit, ose të ketë një kujdes që ajë nëse të arme nuk mund të ketë planifikim familjar? Okej, e para që thëmë se kanceri prostatës nuk paracitit të tri. Po me rrasë. Ekstrem rral. Në më thonë, po vlasëm kanceri ma i ri që në më thonë kemi pas 37 vjeqar. Ekstrem rral, në literatur rral për shkruvë. Jo me poshtë. Jo me poshtë. Pra kanceri prostatës o smundje e moshës, rral paracitit në vit 50 vjeqar, 55. Ekstrem rral, mosha ma shpesh është morat, mosha dikon 57-8 vjeqar, që është edhe i keq, kësha thonë edhe i egr, dhe në moshën 65 vjeqare. Ai më shumë paracitet në moshën 75-80 vjeqare. Por trajtimi ti në pasta është me i letë. Prostata, thamë se zhvillohet pas pubertetit. Aja është një organ, po është jo funksional. Jo funksional, pasiv, me thamë. Pas pubertetit, dhe më thonë, me aktivitetet seksuale
vjen ndejte zhvillimi mundësia infeksionit. Mm-hmm. Sot në bot shumë flitet edhe shkruhet a infeksionet a mujnë me nxit kancerin e prostatës. Ka studime që thojnë po, infeksionet e shpeshta, prostatiti kronik, mund të nxit më herët kancerin e prostatës. Nuk mujnë me thonë që kjo është vi bash lineare e drejt, me që thatë diqka ekziston. Pra pacientës i kanë më shumë prostatit kronik, ka nevoj ma kujdes. Po ata ta ashtu janë të kujdesshëm, se bëhet analiza e prostatës shpesh dhe të ta diagnostifikohet më herët kanceri. Kështu që në këtë drejtim, mujmë thonë që indirekt ata janë mbrojtur për kancerit për shkak diagnostikimit të hershëm. Kështu që s'ka nevoj me... Po, nuk mendoj që nuk duhet friguar askush pëse ka pas infekcion prostatës se kam shonësën më të modhë për kancer. Shonësa më modhë ose mundësia për kancer është më e modhë të rastet familjare. Kur prindi ka pas kancer të prostatës, fëmijët ma herë duhet të kujdesen me BPS-n. Nëse në Evropë mosha 14 vjeçare është mosh kur kërkohet më bëhet analiza BPS-s. Në Kosovë? Kur kërkohet? Shiqon, në Kosovë shpeshherë gjojmë, unë shoh vin pacientat në moshën 30 vjeçare kanë BPS-n. Se shpeshherë të nash është i lirë, pacienti shkon në laborator ose te mjeku dhe kërkon. Në perëndim ku i rimbursojn sigurimi para moshës 14 vjeçare nuk ja rekomandojnë BPS-n. Edhe nga përvoja jo, do më thonë para moshës 14 vjeçare, veç në raste shumë speciale, që nuk ka nevojë me bo analizën e BPS-s.